Kena me qelë produktin, kena me kqyrë se çka ka këtu mrena. Që po deshe ti shoutout videon tjetër, komentoj parte që kjo video, edhe më pësna më le. Shumë forta, Hamza këty, edhe Hamza këtu, i shpejt të dojt 300, 320. Kështu që më pësna më le, bane like këtë vlog, edhe komentoni çka doni më konë video e radhës. Këtë komentet i lexoj, ja? Kështu që, shihni vlogin. Vlogi i ri out now! Vlogi i ri ka dal para 40 minuta diçka edhe është ju pëlqy shumë, kështu që faleminderit krejtve për supportin, Allahu ju shpërbleft. E kum bo edhe një video short shumë interesant, po ashtu edhe ajo është ju pëlqy shumë. Faleminderit për mbështetjen, edhe tash ta nisim një vlog, ku në këtë vlog keni me pa shumë gjana interesante, edhe nesër e kena plan me shku te Matina, Matina Dental Clinic, që gjetë në rrugën Petar Matxhunkov të Dr. Sadria, mundërim me shku te Kingi, my 14 van. Kena me shku edhe aty, po e kum porosit edhe një stand, një gimbal, ose po, gimbal, mujna mi thonë, ose stabilizer, edhe tash ku të vjedhe stabilizeri, kena me bo nëse vjen nesër, atëherë direkt kena me bo unboxing në qëtë vlog. Po nëse vjen nesër, shnosh, ama në ka ardhë edhe diçka dhurat, edhe ata kena me bo unboxing, e shihni ma vonë. Ok, ma pësa më lejmë në mëngjesi. Edhe tash kena flok, që i kam të zmi ndrejsh flok, me hangër buk edhe me shku drejt e matina. Ua, është korbzi. Po, në sa që shtu, në zbje shi, ok, veç inshallah s'na zënë e shi përruve, kështu që shkojmë. Ok, hongra buk, pita kafe edhe frika një frimë e madhe. Tash e kam me shku te doktori. Shumë frimë e madhe, inshallah nuk nijet kamer, kështu që nëse nijet zhurma kamer. Sorry, ma bërni halal, po. S'ka shka me bo. Edhe najna të shku te dentisti, e Matina Dental Clinic, të gjeni në rrugën Petar Matxhunkov, te doktor Sadria. Më po, Hajde shkojnë, edhe bane like që vlog, edhe subscribe, edhe vlogin që e ku postu pram, është ju pëlqy shumë, kështu që faleminderit për mbështetje. Hajde, let's go. Haura! Sigur pista atletikës. Kur ki si të foke, sa të mrish në stacion të autobusa, vje autobusit. Pa. E Kingi, Matina Dental Clinic. Shkoj. E kryta, po valloj. Hajde tash na duhet me shku ka shtëpia edhe me një gjithë skena tjera. Edhe ta shumë sot nështë ta shkoj me ndruat kapokin e telefonit, që ma ta kalzu ma herët, si mos shkojmë na sot, atëherë e shihni nesër. Shto va gjallë për autobusit. Një në njeri mrena. Shu se pështu. Hajde ta shkojnë ka shtëpia, veç pas me shku ka shtëpia, kam shku deri te një shok. Më taku me ta, ta shumë një sot edhe më thanej shkojnë ka shtëpia. Hajde, let's go. E shumë faleminderit ku të më shihni apo rrugë që kom folni, ja. Është një ndjenjë e veçantë, një kënaqësi e veçantë, kështu që respekt. Ah, tash inshallah s'na dhe shipi për rrugë. Ja nisi me ndësit ka pak. Më kanë ndok syzat. Do të më shlu brisas. Po dhe zonë, do të thirë të shkojnë të shtëpia, falna drekën edhe vazhdojmë. Jena në ditët e pranverës, ama Shirëm ku ka koq Mickoja? Nuk është edhe qaq nxehtë që me dalë Mickoja, ta ma ka ka dalë aja Mickoj, një Allah e di. Qyre? Qyre? Në ka sa ka tu? Po mirë be, azetën e kanë tjetër po direkt unë. Okej, pra njerëz, kam këtu një dhurat, mirë po tash nuk pe tregoj, edhe pse në këtë vlog besoj që keni me pa se shka që kjo dhurat. Ama keni me pa skenat në vazhdim, kështu që rrinë te i fund vlogit edhe bani like këtë vlog. Edhe për ato që e kam pa se shka kjo dhurat, kallëzëm në ju ka pëlqy. Shuni poshtë në komente. Okej, jeni të po. Po ka teru. Bur, terë, zi. E tash jam të shku në dyqan. E dini se shkoj në dyqan. S'po foli se e dini 1,000,000%, jo 100%. Hajde, shimi pas pak. Bravo, kush e gjeti? Që? Është ka vinë të qarë. Që orën hije. Shkruani në koment, a e gjetët ajo? Më ty për tu, edhe se ti më këllomen. Ha, shumë e fortë kjo muzika. Jo sugjeroj këtë dhe me hije dhe me ngu, si jena hala po du. Flaka muzika. Kojna, e mona ring lightin. Qe ku i kena ring lightin. E mona edhe këtë tripodin. Se të të më gjithu. E tash, kena me bo një unboxing të saj. Shka ka këto mrena, se saj qantës, nështë e dini prej paketimit se shka, kena me bo unboxing. Ok, Max Family, e montova tripodin, telefonin tripod edhe ring lightin, edhe një ndryshim shumë i bukur, a, pa një ndryshim, po t'ja like vlogit, e di që ju pëlqen. Edhe tash kena me bo një unboxing të këtij produkti këtu, shka ka qëtu mrena, vetë si pas paketimit, dallohet që është diçka flok, po na kena me qela, ma dhe paketimi është super i mirë, kitë së mirë, edhe... Oh! He, he, wow! Doli një thesar nga brëndor. Riski, riski. Opa! Syzat e Terminatorit. Wow! Black zeza. Black zeza syzat e Terminatorit. Ramin e zi, gjamat të kërkan kështu si mundesh me po vetën ta. Unë kur ti kam syzat nu, ti mundesh me po vetën këtu si pasqyre, edhe ndreq frizurën nëse s'e ke ndreq të shtëpia. Edhe syzat janë qështu veç këtu mrena. Nëse jeni të mujtë me po, po e baj zoom gjatë editimit, është një farë gume e kuqe që kur të vënoj syzat mos me ta vra hunën. Që në këtë rast e syzat e mia që i kam unë, do me thonë nga gumën nuk e kam, ama na kena me i testu për shembull këto syzat që janë edhe me gumë, tana edhe guma i heket, po. Që, për shembull, edhe po, livrit, guma i heket që më varet prej qefit një. Këtë edhe këtë kena me hek të hanësh, edhe kena me shku, kena me këshirë futrolla shumë e fort. Po, ka dhe diçka më. Aha. Aha. Një par gjama ngjyrë portokalli. Aha. To edhe janë ndryshe pa blok, ha? Allah. Sa gjama të zeza edhe janë ndryshe. Okej. Në kolo? Po. Në një par gjamat ma veta. Edhe një par gjamat ma veta. Uhu. Për syza me tre par gjama më blok. Edhe krejt koka në ngjyra ndryshme. Edhe krejt të koka në kësi gjama pasqyrë. Që me mujtë me pa veten. Okej. Cila po ju pëlqen juve ma shumë ti? Ha? Cila ju pëlqen juve ma shumë ti? Komentoni poshtë në komente se cila ngjyrë po ju pëlqen juve ma shumë ti. Wow, tria të këkan të forta. E di tash këto të këkan të montume këtu, e shtu tria të këkan flok. Kur ki shumë opcione nuk di cilën me zgjedh. Po okej, si do që t'jetë na këto gjamat e i lajnë në kështu anë, dhe që kujdes se me ku me në u krit, s'kena bo kur gjo, edhe kjo fotrolla të këka shumë. Allah. Kjo, në pare dhe? Ki, gjamat ke veç pare zërë, shumë pëlqej. Fotrollat e këka flok. Qështu, se e ki këtë farë kopse na, qysh me thonë kësajna, kur e ki me si qonë, veç e kop kështu, pap, edhe me veti in body, 3, 2, 1. Që, ha? Super, ha? Ja që shta me syza. Ama na e kena këtë gumën këtu. Shka do e ma herët, ama diçka mu më pengoj ka që i guma. Po, na e heka qëtu, e lajna syzat qëtu, që, ku e kena këtë gumën e syza, që në rast që në nevojitet mujna me shtim përdorim, po mu më pengoj ke për veti, që që duke do me thonë, syzat pa gumë. A një të po, tash na kontinujnë këto syza, e, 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 që ta jo super, e një po syzat pa gumë, flak mërdaj flak. Flak, flak, më daj. Pa. Kështu. Kështu. Po, është pak rëndë, do të vë Të varda. Kështu që, familjarët e mi, shumë faleminderit për këtë dhuratë, e çmon Hamza Maksimi shumë këtë dhuratë. Edhe është një dhuratë super. Kështu që më thalle, kaq ishte sa i përket kësaj unboxing. Tash vazhdojmë me skena tjera. Fatkeqësisht gimballi nuk na ka mri që me bo unboxing edhe gimballin, por si do që tjetë, kur të na mrin, kena me bo video edhe për gimballin. Kështu që njerëz na me të sën tjetër vetë se mi gju. Ja, nuk i gju, ja të shimi pas pak. Hamza këtu, tu gron Formula 1, 200 220, dhe Hamza këtu të bo video. Kështu do këtë. Ha? Por, ha? Bënë like nëse ju pëlqeu.